garancish ka Basha edhe grupi juaj që Rama do ja u marri parasysh kërkesat tuaja, Çani tha që garancis kemi, edhe juve ta garanci nuk kemi. Po kush është interesi juaj që uleni me Ramën? Pse po e bëni këtë? Unë di të them këtë gjë që së pari ne bjem dakord që me këtë kod zgjedhor, kjo majorancë është super avantazhuar. Ka ngritur një makineri, abuzimi, vjedhje, mbi këtë lloj kod zgjedhor. E para. Dhe ju mendoni që Rama do lëshoj petani? Një sekond të mbaroj, të më bëre pyetjen se janë përgjigje. E para, e dyta, ky kod zgjedhor nuk mendojmë që nuk i përfaqëson shqiptarët tek barazia votës shumë siç duhet i përfaqësoj. Dhe besoj që të gjithë bëjmë dakord që ky kod zgjedhor duhet të ndryshojë. Atëherë, në këtë kontekst, ne kemi bërë një propozim tonin, ku kemi bërë një paket, ku kërkojmë së pari listat e hapura, së dyti Shqipëria një zonë, së treti votën e emigrantëve dhe së katërti votën e diasporës, që është dhe një detyrim i nga gjykata kushtetuese. Nga ana tjetër që këto të realizojnë votë emigrantëve, votë diasporës kanë votë diasporës. Kanë ndryshim votë emigrantëve. Jo, njëta gjë. Njëta gjë pra. Dhe që kjo të realizohet, duke qenë që do ketë propozoj listat e hapura, duhet shoqërohet edhe nga vetingu i politikanëve në mënyrë që të sigurojë një edhe një prandaj më lind pyetja çfarë paketën edhe një. Unë po them keni që do ju apranoj kësaj radhe. Unë po them çfarë ne propozojmë, sepse bjem dakord besoj në këtë tavolin që duhet të ndryshoj reforma. Dhe ne propozojmë këto katër elementë shoqëruar nga vetingu politikanëve. Ju thoni çfarë garancie? Atëre, ne nëse do të përballemi në mënyrë të drejtë për drejtë, patjetër që kryeministri i vendit, sikurse deklaroi, nuk ka asnjë interes të ndryshojë këtë gjë. I vetmi element krahas, po themi, instrumentave që ka opozita, janë ndërkombëtarët, të cilët nëpërmjet presionit që ata ushtrojnë, ata do ushtrojnë presion, ju e shihni veten pafuqishëm për të shkuar tek Rama, vetëm nga ndërkombëtarët prisni pra që të ushtrojnë presion të ndryshojë diçka. Instrumentave që ka një opozit për të bërë janë pikërisht ndërkombëtarët që futen si garant për të realizuar një reformë zgjedhore që i duhet këtij vendi. Dhe unë besoj që kjo qeveri me një reformë zgjedhore ku i jep të drejtë emigrantëve, diasporës të votojë më saktë, me votim elektronik, me Shqipërinë një zonë dhe me lista të hapura, duke shoqëruar nga vetingu politikanëve, patjetër që kjo qeveri ikën, sepse kjo qeveri iku dhe në 2021-shin, nëse ne do ulemi të analizojmë shifrat, pavarësisht abuzimeve që ne i kemi përmendur që në vijushmëri. Kështu që në këtë kontekst, kjo është garantia vetme. Aleanca, dhe ju mendoni vërtet që Rama do tregohet aq bujar sa do ndryshojë të gjithë këtë kodin zgjedhor? Ky është proces që ka një do ketë një komision ku ka kolegë të opozitës aty, të cilët nëse kanë ide për të, se un kam dëgjuar që për shembull shëdhën një ide për votën e diasporës me post, për shembull, po un jam kundër kësaj personalisht, se postën kush e menaxhon ai ta hapë, ta mbush atë si të ke dëshirë. Pra për mua votimi elektronik është domosdoshmëri sot. Por janë të gjithë të mirëpitur që nëse kanë propozime, argumenta të tjerë të vinë në tryezë e cila duhet të nisi besoj sa më parë, për të bërë një reformë zgjedhore që garanton votën e lirë dhe të ndershme. Dhe vota e lirë dhe të ndershme nuk ka sot shqiptar që nuk e kupton që Rama i të